Edhe një kësish nuk mund të ketë uh, pushtet uh, publik ose ekzekutiv. Të trejtë dhe pakicave komtare duhet të shkojnë në reciprocitet, para vendosis asociacioni strukturat ilegali në veri duhet të shuën, asociacioni është pjesë e marveshjes finalis batot pas njohjes, uh, reciproke edhe është një kurs që të rriqen uh, letrat që i ka tërgu presidenti Sërbistek uh, vendet mos njohë se çka këtu është ndryshim në qëndrim e deri para, para disot ditve, ato që Kryministri Kurti e ka, e ka deklaru e, dhe a, a e pritni që të përshpejtohet e, dialogu këtu dhe tutje? Më nëjtë që qështja që përmbajtësore këtu është mm. që kemi kalu prej terenit interpretimit juridik në e, kushzime politike. Qartë. Dhe duhet kuptuar drejt që në hapsiren e vogël të manovrimit, sepse më nëjtë e thash edhe më herët, po të kishë fillu kjo qasje me njëherë pas hyres në qeveri Lëvizja vetë vendosje, hapsira manovrimit do të ishte ndryshme, e ndryshme sepse edhe bashkësia ndërkomtare kanë pritur një qasje tjetër nga ne. Mirë po pas dy viteve, kjo është hapsira e vetme që kanë betë, kushzimet politike, interpretimi juridik më nuk, bën, nuk i bënë përshtypje as kujtë, përshkak se pëtë kishim qenë realisht të përgaditun si duhet edhe qeverit e kaluara, po edhe procesin negocius i dy viteve të fundit, që është jaky që këtu, e thash sot edhe në parlament, është që Sërbia asniher nuk e ka ratifiku marveshje në Bruxellit në parlamentin sërbë, rrjedhëmesht e bën total të panevojshme që ne të kemi qoftë edhe dialog për qështjet të cilat nuk i ka ratifiku, e sidomos kushëzimin kërësor që e ka postë për hapjën e kapitullit 35 për heqin e Kosovën nga preambula e kushtetutës Sërbis. Këto s'ka ndodhë, ta shkemi teren politik me trysni në të gjithë